Gjatë trajtimin patologjive cilët lidhen me zonën cervikale, përveç teknikave ndryshme me anë terapisë manuale, relaksimit pozicionometrik etj., kemi dhe kiropraktikën, një teknikë e cila shumë efektive, sidomos në fazat akute, cila bën më një herë lirimin e dhimbjeve duke kryer disa raste në zonat cervikale të qafës. Tu jemi duke demonstruar diçka, një rast lidhe me zonën cervikale. Fizioterapia është një profesion i kujdesit shëndetësor i bazuar tek shkenca, që ofron shërbime për individ për të zhvilluar, mirëmbajtur dhe restauruar vizjet maksimale dhe aftësitë funksionale gjatë gjithë jetës. Ky është përkufizimi më i zakonshëm që do gjeni në rastin se ju kërkoni për këtë lëmi kaq të zhvilluar që po merr vëmendje të jashtëzakonshme vitet e fundit, por për shumë të tjerë. Fizioterapia është ura lidhëse, drejt rikuperimit, ura që na nevojitet vazhdimisht. Jemi në momentet e duhura për ta bërë fizioterapinë pjesë e jetës së sonë, mënyrë të përmirësimit tonë, dhe jemi gjithashtu gati për të dëgjuar sot këshillat e fizioterapistit. Miqtë e parfum, këtë fundjavë kemi vendosur të sjellim në studio në një fizioterapisti. Eltoni është mjaft i njohur, për gjithë ato që zakonisht shfaqin probleme të tilla, është intervista e parë që jep, dhe është vërtet kënaqësi do të kemi për parfum. Do vim sot Elton me këshilla shumë praktike. Ne kemi shumë dëshirë të dim, sepse fizioterapia shikohet si një ushqyerje. Dhe vitet e fundit jemi ndërgjegjësuar dhe po i japim rëndësinë e duhur. E vërtet që ne jemi ndërgjegjësuar si popull që ne mund të shërohemi nëpërmjet fizioterapisë. Është shumë e vërtet. Duke qenë se informacioni tani është i shpërndar në rrjetet sociale, në internet kudo, ka ardhur dhe është i pranishëm tashmë edhe në çdo pacient, në çdo person që jeton brenda Shqipërisë, është i updetuar me të gjitha informacionet e nevojshme lidhe me efektet që ka fizioterapia në dhe ndikimet në organizmin e njeriu, në shëndetin e njeriu. Në shëndetin e njeriu është e rëndësishme punosh nga moshat pediatrike deri në moshat geriatrike, moshat e treta. Unë dohet ngacmoja pak këtu Elton sepse realisht disa sëmundje janë të lindura apo disa problematike që kërkojnë patjetër nevojën e fizioterapistit. Por nga ana tjetër, përmendë pjesën e pediatrisë, ka fëmijë që lindin të tillë. Por janë edhe disa probleme që ne i fitojmë gjatë rritjes tonë, apo gjatë jetesës tonë, apo mënyrës se si ne jetojmë, për shembull. Teknologjia përparon, jemi gjatë gjithë kohës për para kompjuterit. Kjo, jemi gjatë gjithë kohës për para telefonit, madje na është bërë sigur sëmundje, sigur varësi. Këto janë rastet që ju sigurisht të kuroni, sepse kjo mund të japin ndoshta një cervikale, ose për ato që na ndjekin pjesën e problemit të qafës, që shpeshherë shkakton edhe dhimbje. Pra flasim pak fillimisht për ato probleme që gjenerojnë pikërisht nga teknologjia. Përfshin të gjitha llojet e grupmosheve, por më problematik kemi edhe fëmijët, ëh? Në përgjigje pyetjes tënde, unë do ta nis me problemet kongenitale ose problemet e lindura, të cilat shfaqen në moshë të hershme, të cilat mund të jenë të ndryshme, duke filluar që nga pleksusi brakial, tortikoli, skurtimi i masiukleit. Kemi skoliozën, pastaj një tjetër problem. Pastaj me rritjen e moshës pediatrike, pjesa adoleshente, shfaqen problematika, sidomos kohët e fundit, kemi vënë re që ka shumë deformime shëndetësore kryesore. Që është bërë trend i sotshëm, por është për të ardhur me vërtet keq, duke qenë se është bërë në masë të madhe. Çfarë si ndikon ose si shkaktohet? Pozicioni ndoshta apo. Pjesa skoliozës është një deformim tridimensional i shtyllës kurrizore dhe shfaqet shkaktohet nga postura e gabuar, nga rritje e menjëhershme e muskujve. Pra nga rritja parakoshme e trupit njerëzit ku koska nuk është e përgatitur për atë rritje dhe bën deformime. Bën deformimin, po. Skoliozat mund të jenë forma nga më ndryshme, formë C, formë C ka problematika. Ajo formë C është ta që shpesh është në rrasë se klikojmë tjeder, në Google është. Por kemi asur kohët e fundit dhe një shqetësim tjetër e cilë ka të bëjë me humbjen e lordozës cervikale në gjuhën tonë, që është kjo qafa anteriorisht. Kjo qafa gamel, në rrasin se këndonim termine. E cila jep shumë problematika, duke filluar nga marrit e mendve, ndjesit vjelesh, vertigo, dhimbje koke, etjer. Vetëm pozicioni gabuar i kokës ndikon në humbjen e harkut të fiziologjik të qafës, pjesës cervikale, dhe jep këto lloj simptomash. Trajtimi patjetër është fizioterapeutik,
dhe është shumë efektiv. Është efektiv. Është patjetër efektiv. Në këtë rast, ne le të themi që fizioterapia ka një ndikim 100%. Ka një ndikim goxha të mirë sepse në radh parë parandalon ecurin e patologjisë dhe këshillon dhe edukon pacientin për një mirëmbajtje muskulare dhe edukim postural, si dhe për të dhënë mobilitetin e dur harkut shtyllës kryesore. Kjo nëpërmjet terapive ushtrimore, ushtrime specifike, mobilizimeve artikulare, stretchingut që është patjetër i nevojshëm, këshillave çfarë duhet dhe çfarë nuk duhet bëjmë gjatë jetës tonë të përditshme, të cilat janë shumë të rëndësishme. Ai përmbajnë gjithë këshillave. Apo ka rase që devijojnë pak. Shiko, kam vërë re që po cilësh rreth normalisht e mbaj. Por është shumë e rëndësishme, më patjetër ti këshillat janë të nevojshme. Për të kryer. Me qënë se imit të kjo pjesa e pozicionimit, e ndjesit dhe tyrë për të dhe bërë këtë pytje. Ndoshtë ato që në ndjegin dhe që punojnë në zyrë, janë gjatë gjithë kohës të ullur për para kompjuterit. Është e qëndrimi të etorarëshë, që është dhe i lolëshëm, për posë kësaj ne nuk arim të ndjemi, sepse jemi në proces pune para kompjuterit, po nuk e kuptojmë sa dëmi bëjmë trupit tonë. Le të themi, cilat janë disa ushtrime praktike që duhet bëj dikush që është në zyrë? Rekomandohet një lëvizje nga karigja, një ecje, ose një qëndrim i drejtë i trupit. Çfarë këshillon fizioterapeuti? Patjetër që po. Çfarë mund të bëjnë në zyrë, në kushtet të zyrës? Patjetër që po. Sipas statistikave botërore, vetëm 2% e njerëzve në botë kanë një posturë të drejtë. Pjesa tjetër devion nga linja që duhet. Por që është shumë e rëndësishme këndi në 10 gradë patjetër në pozicion e punës ku je ulur në karrige. Sepse kjo të ndihmon që peshat e trupit të jenë në proporcion të barabartë lidhe me trysin që ushtrojnë mbi vertebra. Dhe muskujt gjithashtu nuk kanë ngarkesën e durë të cilat fillojnë kontraktime të cilat ndikojnë pasaj të përkthehen në dhimbje. Pjesa tjetër që është rëndësishme është alternimi ndërmjet ngritjes në këmbë dhe qëndrimit ulur. Her pas here alternimi bën goxha mirë, sepse pra nuk duhet ta shmangim atë qëndrimin gjatë gjithë kohës, duhet të kryejmë absorbetë për të lëvizur. Sepse mund bëhet shkak për simptoma nga më ndryshmet, si nervi sciatik, si protruzion diskale me radhë. Pra të lëvizim. Patjetër që po. Të mundojmë aktiviteti fizik ADL, activity daily living, siç e quajmë ne, është shumë i rëndësishëm. Sepse kjo mirëmban muskujt, të jep një mirëqenie fizike dhe patjetër largon nga dhimbjet. E kuptoj. Në rastin se do bëjmë një kategorizim të sëmundjeve, doktor Eltoni, unë jam shumë kurioze të di, zakonisht nga çfarë ankohen më shumë shqiptarët, në çfarë diagnoze ajovin këtu? Kam përshtypjen që kjo pjesa e qafës është çdo një pesti, ndoshta edhe më shumë. Unë kam ndar në cilat kategori? Unë kam ndar në kategori. Pjesa e grup moshave të adoleshencës 18, 19 deri 25. Që është kjo grup mosh është problematike? Ka problematika të skoliozës, kifozës, probleme me humbje lordoze cervikale, problematika trauma muskulare, mbingarkesa, kontraktura, trigger point, siç e quajmë ne me radhë. Mosha pak më e lartë ka problematika duke filluar nga spondilartroza, sidomos tek gratë, mbas moshës 35 vjeç. Ka më shumë kjo tek. Ka më shumë, ka më shumë predispozit. Ka më shumë, po, po. Patjetër hernia diskale, simptomat e nervit sciatik, fasha plantare, ka problematika ndryshme. Pastaj mosha e tretë, geriatrike, shfaqin ato që quhen më shumë probleme reumatologjike, të cilat lidhen me artrozën e artikulacioneve, degenerimin artriti që i themi artriti dhe artroza ndahen. Janë njësësi të gjitha shumë të rënda. Sëmundjet e kockës të ndryshme. Sëmundjet e kockës. Janë realisht osteoporoza. Janë të vështira. Por në rastin se ne do kishim mundësi të bënim diçka për shëndetin tonë, Elton, ose disa praktika të thjeshta në shtëpi, në cilat raste ne mund të menaxhojmë sëmundjen tonë në ambientet apo në kushtet e shtëpisë? Dhe në cilat raste kemi pa tjetër të nevojshme për të shkuar tek ekspertin, në këtë raste kemi fizioterapist? Unë do t'i këshilloja shikuesit. Është shumë e rëndësishme kjo pytje, me pa tjetër, po pa tjetër. Do t'i këshilloja shikuesit me pa tjetër të shmangin një jetën sedentare. Pra shmangin jetën sedentare pa tjetër që do të ndimoj në parandalimin e dhimbjeve apo
për shpëtimin e proceseve degenerative. Mirë, dhe këtë jetën sedentare që unë normalisht e kuptoj, po ato që ndoshta na një jetë sedentare ka të bëjë me ka të bëjë me jetën që nuk tushje, shëndetshëm të ecësh, mjaftueshëm të merresh me aktivitet sportiv. Të merresh me aktivitet fizik, me patjetër është e nevojshme të ushqemi mirë, ari pastër, çdo gjë që ka lidhje me aktivitetin e përditshëm. Pra duhet kryer. Diçka tjetër do të këshilloja edukimin postural, që është shumë i rëndësishëm. Edukimi postural të korrekton trupin, mirëmban muskujt. Pse është e vështirë, doktor Eltoni? Është e vështirë çështja e posturës apo të mbajtur? Është e vështirë sepse shumica e njerëzve bën pa vedije. Është diçka që ti merr një pozicion të rehatshëm, por që në të vërtetë është diçka që ty të pengon dhe të krijon problematike nga më ndryshmet, si muskulare ashtu edhe skeletore. Ne jemi ndërgjegjësuar që kemi nevojë për një fizioterapist, por nga ana tjetër, edhe teknologjia ju ka ardhur shumë në ndihmë. Patjetër. Me teknika të reja, me mundësi pafund ushtrimesh apo këshillash. Patjetër që po, duke marrë parasysh që fizioterapia ka nisur që pas luftës së dytë botërore, sot jemi shumë larg asaj dhe kemi arritur deri tek përdorimi pajisjeve teknologjike nga më të fundit, të cilat ndihmojnë terapistin në rikuperimin më të shpejtë të proceseve dëmtimeve të patologjive ndryshme. Pra, është bërë pjesë e pandashme e punës, duke i kombinuar terapinë manuale, terapinë ushtrimore, mobilizimet artikulare, terapinë instrumentale gjithashtu, për të bërë të mundur që pacienti të marrë shërbimin në kohë rekord dhe të ketë një rikuperim sa më të shpejtë dhe sa më të mirë. E qartë, në cilat raste mund themi që e kemi arritur atë suksesin 100%, kur ne jemi në fillim të smundjes apo të problemit që ne kemi? Është shumë e rëndësishme. Është mënyrë të parandalosh të linese sa të kurosh. Prandaj duhet jemi ndoshta të vimë disa mesazhe sensibilizuese që smundjet e kockës janë realisht shumë të rënda dhe ndoshta ato që na ndjekin edhe janë në lindje në këto momente. Një shprehje popullore thotë një dush i ftohtë do mban larg doktorit. Kështu që patjetër është e nevojshme që gjërat kapin kohë, të kenë mundësi rikuperimit shpejt, kenë mundësi që të trajtohen siç duhet dhe të parandalojmë ecurinë e sëmundjeve. Eto nuk doja që të na vjen ndjeni edhe të disa metodave konkrete që ju përdorni si fizioterapist. Sigurisht që është ajo pjesa e terapisë manuale, përdorimi i duarve, duar që shërojnë, por nga ana tjetër dhe kombinimi me teknologjinë apo me pajisjet që ju keni. Patjetër që po. Pjesa bazë është terapia manuale, janë duart. Marrën goxha kohë gjatë procesit të një terapie me pacientët. Pastaj alternimet janë nga më ndryshmet, janë terapia instrumentale nëpërmjet aparaturave tekarit, ultrasoundit, terapia e traksionit, e krevatit traksionit, cila ndihmon goxha në hernë diskale dhe spondilartrozat. Gjithashtu teknikat e mobilizimit artikular për t'i dhënë një mobilitet më të madh artikulacioneve të ngurta, teknikat e stretchingut posizometrik, teknikat miofashale për të liruar fashën muskulare, teknikat me anë të akupunkturave, kupat janë goxha efektive. Kjo kupave do të ndalësh pak sepse e kam parë shumë shpesh këto si procedurë. Për çfarë lecon më shumë ajo teknikë doktor Eltoni? Terapia me kupa është shumë efektive dhe është përdorur që në kohën e lashtë. Pikërisht, në rastin se i kthehemi për si të është përdohet si terapi dekontrakturante, pra terapi kundër kontrakturave. Ato që kanë bingërkesa muskulare, që ndjenë muskuj të tendosur, terapia me kupa është goxha efektive. Por që ka dhe goxha të tjera të cilat mund të ndihmojnë në këtë gjë. Pra çdo diagnozë ka mbështypjen apo çdo problematik ka një zgjidhje, ka terapinë vetë. Patjetër që po. Ecim barabart, në të njëjtën porsi. Që po. Por që unë do t'i këshilloja me patjetër çdo shikues, një konsult me terapistin apo me ortopedin, me këdo ku ju mund shkoni të merrni një informacion, sepse parandalimi i hershëm është zgjidhja më e mirë për çdo kënd.
Pastaj trajtimet janë nga më ndryshmet. Ama jeni ju ajo që keni ndorë, që keni ndorë shëndetin tuaj. Unë do dhe të mbyllja këtu të bashkëbisedim që ne patëm Elton për një arsye, sepse dua t'i lej vend vetes time që të vi sërish për intervistat të tjera. Me kënaqësi. Realisht është shumë mirë të dëgjosh këshillat e fizioterapistit, por ndoshta në të tjerat ne do qëndrojmë tek një diagnozë caktuar dhe do vinë me këshillat ideale pikërisht për atë diagnozë. Mund të jetë një nerv sciatik, një hernie diskale apo një cervikale. Kështu që, ne sot, dashur pa dashur, dham disa këshilla praktike dhe rolin e patjetërsueshëm dhe të atashëm që i jep fizioterapia. Të jam shumë mirënjohëse për këshilla që na dhe dhe për faktin që të morëm në orarin tonë të punës. Ishte kënaqësi. Kënaqësia ka qenë e imja.